Një mëngjes ju vjen nga këndi kuzhinës për gjithë zonja zotëri. Sot do të gatuaj një sup krem kërpudhë dhe një fileto me pule me kërpudha. Po se si do ta bëj pasigës? Ja, pra këtë mëngjes së bashku sërish për gjithë zonja zotëri. Një sup krem kërpudhë ku përbërësit e saj është patatja, qepa dhe kërpudha. Dhe më pas, do bëjmë një fileto pule me kërpudha dhe me domate. Atëherë, pa më kohë, fillojmë me radhën e parë të punës për gjithë zonjën e zotrit. Marrim patatën dhe fillojmë qërojmë patatën. Ja, qërojmë patatën. Patatja na shërben për një seshte natyrale. Nuk kemi pse ta bëjmë me gjelë, me shije 100% kërpudhe. Atëre, fillem në radhën e parë të punës. Vezim zjarët, si qeni duke parë, shorë pra të ganëm, shtëm vajnë e lirit, e do në vajnë e lirit shpije, datojmë 100% me produkte shqiptare, dhe ndishtë një radhën e punës, shtëm qepët, dhe fillem. Kardisim qepët. Në fillim fare, patatet kemi të prera dhe ndërkohë kemi dhe kërpudhën që kemi prera. Dhe pasi të mbarojmë me supën, ne do të vëmë dhe tapetin për të shërbyer pjatat tona. Eva, si fillim, pak qep për dashur miq. Unë kam gjithur qep të kuqe. Kam gjithur qep të kuqe. Një kardisit e letë patata dhe më pas kërpudhë. Do t'i edhim ujnë dhe do t'i lëmë të gjitha për të zirë. Dhe pasi ato të zihen, ku zihen patate dhe kërpudha është bërë, shtojmë patate. Shtojmë patate. Pjesën tjetër e patatës nuk më duhet. Qepër në fillim, patatet dhe i kardisit të gjitha së bashku. Dhe patatet dhe më pas, shtojmë. Shtojmë kërpudhën. Dhe kërpudhën. Qepë patate kërpudhë. Shtepë kripën. Shkojmë për kripën. Dhe piperi e zirë. Ja pra, shqetë pa. Pasimoj ingredientit shtesë. Shqetë supë. Krem kërpudha. Një vëdes. Marim ujt. Vehem. Kardisim qepën, kardisim patatën, kardisim kërpudhën. Tashme jedhim ujt dhe i lëm të gjitha për të zirë së bashku. Së bashku dhe për gjithë ju ne shumë mirë mund të shtonim. Mund të shtonim gjalp me mjedh më pas për trashim, por ne bëm naturalin me një seshter naturalin. Dhe mund të hedhim dhe pana, po une e bëra pa pana. Mund të hedhim dhe limon, po une e lash pa limon. Shqetës supë kërpudha. Kush është ja pasanuar pas kërpudha i konsumon në shpi, e vetë kërpudhat janë fantastike për gjithë miq.
Më falni, ndërko. Fede me radhën tjetër të punës. Gri pak qep. Shri pak vodë. Ngrim qepet sa më imë të jetë mundur. Qepër. Atër, marim kërpudu. Marim kërpudu. I qepëm kërpudu. I eqim lëkur. Ngatojmë me produktet tona. Për gjithë miq, me produktet 100% shqiptare, më shkruani çfarë dëshire keni, unë jam këtu në dispozicionin tuaj për t'ju treguar se për t'ju gatuar atë që ju kërkoni, pasi ky është misioni jonë. Atëherë, edhe kërpudhën tjetër. Dhe me kujdes, eqim gjë që nuk na duhet më. Marrim filetën e pulës. Dhe fillojmë heqim pjesët e gjoksit të pulës. Atër, pjesë që nuk në duhet mu, dhe këtë tulin, me që ne kemi sup me krem kërpudhe, në më lindi ideja, ndërko kemi dhe një filetë pulle me kërpudha, këtë mishin që unë hosha këtu, për gjithë zonja zotëri, si që një duke parë, këtë pak mish, unë qarë bëj, e shtoj të supa, nuk e qëmë dëmë. Ja pra, meni një gjokës pulle dhe, gatorim në këtë mënyrë, siç unë jam duke gatuar dhe duke e sugjeruar. Ja pra, është vërtet kërësi, ku na ndiqni dhe na shkruani çfarë keni dëshirë. Atëherë, me kujdes që kemi miqin e pulës, e kalojmë këtu. Pak mish pule. Ne do ta kalojmë në blender dhe mishi pulës vetëm do ketë shije. Pasi do vendon kërpudha. Atër, në përdes, e përzim. Dhe, fillë, ndezim zjarën tjetër. Shtem nga jullirin e tiga. Qepën për e erë për ndërësi, pak qepë. Si që e patë, shtëmë pak qepë, dhe ndërko, filetën pulës e presë në të fërë, dhe kam kështë. Atër e krypën, shqeto pa mjallë, pa gjë. Piper zi, e që në qepë që në vëndurët më. Ndë me kujtes, fida, pas i ka ordisim pak qepë, qepa nuk do të duke të fare, për gjithë fëmiqë, ndajmë me kërpudhët në kaqë, dhe kërpudhe kemi kërpudhe.
Ja vajte një kardise të letë, se qenë duke parë. Dhe shtem direkt filetën e puris. Dhe jabe një të skuqur, filetën së puris nga të dy anët, më pas shtem dhe kërpullën, ndërkohë dhe qepa tretët. Ja vajte gjëra të thjeshta, nga hëna në të prente, me 5 receta të ndryshme me të ftuar për gjithë ju miq. E skuqi mirë, qepa. E këthe miqin e pulës. Dhe që bërë, shtem tire kërpullë. Nërko e skuqi nga të gjitha anët. Kërpulla komplet, thith komplet i ndyrën që ka. E rrë pak qep për ta mbërësuar. Pasi qepa jep një qep perfekte. Shtet pak kryp. Më falë piperin zi. Krypën. Dhe tashme e kemi gati për të marrë një tigan tjetër. Për të përdorë për kapak. Dhe bëjmë stufimin në avën e tyre. Shtem kapaku. Dhe në tiganin tjetër për kapak. Dhe lem të zhjem. Ndërko, shojmë patatët. Dhe në që faze ka arritur patatët. Pasi kërpudha, da shumë ishë zhjem me njëherë. Shojmë patatët. Shedhë që patatët do pak, do dhe pak farë. Atere, për gjithë ju që jeni duke në ndjekur, në këto momente, unë janë duke gatuar një supë krem kërpudhë, ku përbërësit të është qep patatët kërpudhë. Në fillim fare shtova qepën, duke e ka ordisur me pak vaj ulli, më pas shtova patate, më pas kërpudhën, duke e ka ordisur gjitha në radhë qepë, patate, kërpudhë, odha ujnë dhe i lash për të zi, duke rëgluar krypi për të zi. Sa po patate të përfundoj, ne do të kalim në mikse. Dhe tashme që të bëj? Në ishë pak të këtu, do të afik zjarin e kërpudhës, supës kam kërpudhë, pas i patate ja përfundoj, do të arjetë të pëshoj pak dhe më pas do të agri në blender. Dhe kjo është supa krem kërpudhë. Supës krem kërpudhë mund të atrashim me gjallë për mjën, mund të zhjem kërpudhët, mund të zhjem kërpudhët dhe të bëjmë një beshamel, të bëjmë një beshamel dhe të atrashim dhe të apërdojmë me buljon perimesh, ku buljoni perimesh bëhet qep, karot, cilino, finok, të gjitha këto zhabët, e përveç zhabës e patates, gjitha këto të karotos, kuqëron kungullin, gjitha këto pjesët e fondin dhe më që ne nuk i përdojmë, nuk i përdojmë për skuqur, për të gatuar me perimit e ndryshme, të gjitha, do më copat e voglet të perime dhe lëkurat, si shtash të karotës, të kungullit, ne mund të zhjem me pinok, dhe kështu bëjmë një buljon të mrekullueshëm. Dhe në rrasin e në të bëjmë e gjallë me mjën, atërë, kemi buljonin, ka ordisim kërpullet, buljonin që sa po i shpjegova, ja shtëm kërpullet dhe më pas i shtëm gjallin në mjën dhe presim me një të verdh veze. Kjo është dikur ne i kemi pasbër me bechamel. Kjo është salsa bechamel që ne e bonim. Dhe më pas ka dalë kjo që ne e bëjmë shqieto kërpullet me buljon. Në të rrasë o nuk isha buljon, kisha uj, ka ordisim qep, patate, kërpullet dhe të dominoj kërpullet, që të ketë shqie 100% të kërpullet, dhe kalem në mikse. Dhe kësaj mund të shtëm pak pana, mund të shtëm pak pana, mund të shëqërem dhe me limon, po unë duha shqieto kërpullet. Ndërko dhe unë plus supës me kërpullet, bërë një fletë pulle me kërpullet për gjithë e miqë. Për asyje se kisha kërpullet, thasht me një produkt të gatuaj me dy receta. Atere, te kërpullet, në fillim fare të filetë pulles me kërpullet, unë mora qepër, dhe ashtë një skuqit të letë qepër, mora filetën e pulles, pasi e qërova,
dhe skuqe nga të dy anë, stova dhe kërpudhën, dhe mësi shtova dhe kërpudhën që e skuqe nga të dy anë, unë qa bëra? Jodha ujmë për të zje, shko pra filetën e pulës. Jodha ujmë për të zje, kripën piper në zi, dhe sërish kapakun, kapakun e stofoj me avën e saj. E stofoj me avën e saj, pas i dham një skuqe të letë. Dhe sa po të zje pak jo, të zje pak, për gjithë miq, ne do bëjmë procesin tjetër të punës, që është miksimi. Një supës sa po e të pushoj. Atër, marë e misën. Marë e misën. Edhe, marë e misën. Super, pasi përshë pak. Te filet dhe pulis, ato të copat e filet dhe së pulis, unë i shtova këtu. Dabë, aromë fantastike. Ate, ndryshoj vëndin e filet dhe së pulis, e kaleni i zjarë më të vogër. Shpikate. Dhe kaleni mikse. E lëm pak të pushoj, shiko pra supën. Marim dhe garuzhë. Ndërko, kemi dhe gati, shiko pra është të fuar me avë dhe fa. Dhe me kujtes, ishte më salcën e domatis. Dhe e lëm. Jave, dikur, kjo ka qenë para 20 viteve për gjithë e miqë. Kjo ka qenë një nga specialitetet më të mëdhaja të guzhinave. Fileto viçi me kërpudha ose fileto pule me kërpudha. Atër, elëm, marim pak erza mix, kope, marim majdanozë në fillim, tu kemi mentën që dhe lëm pak më vonë, të javëm për të korë, pak më dënosë. Jamë zjedhe, eqim kërcentë. Ndërko, pak brozilokë. Pasi brozilogu është i fort, kope, dhe fidhe me grinë të gjitha. Atërë rëgullem me pakrip, sakëtë, pakrip e të zi, dhe fileta jonë është të gati. Salca ka nxjerrë komplet aciditetin. E fikim. Ngrim erzat, mix. Jedhim dhe supës. Edhe filetos.
Kujdes. Atere, shtep te supa, erzat, ne erzatu. Atere, fillem për servire. Atere, prezim supën. Sup krem kërpur. Shjetë. Ate, marim pjatën tjetër. Me kujdes. Me ndosim. Filetën. Kërpudhe, filete me kërpudhe. Mendel e vëm të supa. Vëm pak bazilion, gjim pak bazilion të bukur. Marim të thysin. E vëm pak bazilion të. Dhe i servirim dy pjata tona. Ja, për dashurmish, kjo ishte përpunimi i kërpudhës. Në supën me krem kërpudhë, unë përdora qepën, pataten, kërpudhën. Masi ka ordisa qep, patate, kërpudha, jo dhe ujnë dhe i lash për të zirëf. Përdova patate, i lash të përshoj, dhe më pas i kalova në mikser. Dhe keni këtë këtu duke edhe kripi për të zi, supë shjeto kërpudhë. Pas e dojnë nga djendit tjetër. Ndërko di vura pak mente, ndërko, te filetë pulës e qeroa filetën e pulës, dhe çfarë bëra? I skuqja nga të gjitha anët me pak qep në fillim, kërpudha, jodha ujë, stufova me avdhën e vet, jodha kripi perës, salë domates, gati, dhe e servim me pak bazilio. Këto ishin dy pjanat që unë sot përgatita për ju. Faleminderit për vëmendjen, mirë të takueshëm me një tjetër recetë. Mirupafshim.